Natyra i ka falur dursit potencialet e jashtë zakonshme turistike, të vëna keqë në menagjim. Problemet e mbartura në vite janë po ato, të cilat i prishin edhe imajin bregdeti dursak, i cili është dhe më frekuentuar i frekuentuarin në vënd në stinen e nëzhet nga shqiptarët brënda e jashtë kufive. Bregdeti Dursak është i karakterizuar nga një bukuri plot variacione. Plajët ranore dhe ato shkëmbore janë të alternuar dhe ku shdo mund të zgjellë si pas dëshirës. Pra e që vijet të re fare thjesht, është që plajë i Dursit lijet pas dore dhe asë një ndërhyrje nuk është bërë për pastrimin apo sistemimin e ti. Zona ke ura i Dajlanit e njërë në dryshe si Agipi, stacioni i parku qytetarët e dursit bënin plash dhe pushonin, sot lë shumë për të dëshiruar. Të gjitha mbetit e produktit të peshkut që ofrohet në të zonë, groposet këtu, duke s'jelë si pasojnë doti të ambientit dhe njëra s'pak të këndshme për kalimtarët. Koshat për mbledhin e plerave për gjatë gjithë vijës bregdetare mungojnë, dërsa një problem një i vogël janë edhe situata e kryuar nga kanalizimet, të cila shpërthejnë her pasere duke ndotur bloqet e palateve.